Shikues të nderuar, Talpo Televizioni ju përshëndes, ju ftoj të ndiqni edicionin informativ të lajmeve. Prej më shumë se 4 muajsh, pas rreshjeve intensive dhe përmbytjeve që prekën gjithë qarkun e Gjirokastrës e konkretisht në Memaliaj, ku dëmtuan 3 banesa, kjo situatë vijon të mbetet shqetësuese, ndërsa banesat mbeten të izoluara. Tereni i paqëndrueshëm ka shkaktuar dëmtime të shumta në banesa, por edhe në rrugët e brendshme të lagjes së sipërme, duke vështirësuar lëvizjen e banorëve në fshat Memaliaj. Aktualisht qarkullimi realizohet përmes një rruge alternative që më shumë i gjan një monopati. Banorët rrëfejnë momentet e frikshme gjatë ditëve me rreshje, ndërsa autoritetet vendore kërkojnë ndërhyrje urgjente dhe mbështetje teknike nga qeveria për stabilizimin e zonës dhe rikonstruksionin e infrastrukturës së dëmtuar. Ndonse ka ngaluar më shumë se 4 muaj nga koha me rreshje intensive dhe përmbytjeve të mëdha, 3 banesa në fshatin Memaliaj ngele ende të izoluara nga pjesa tjetër. Gjendja është e njëjtë ashtu sikurse në muajt janar shkurt, ku furia e rreshjeve të shirave dëmtoi dhe rrezikoi ekzistencën jo vetëm të banesave, por edhe të vetë banorëve, të cilët kanë shpëtuar mrekullisht. Tereni në çdo formë mbi të cilat janë ndërtuar banesat është i paqëndrueshëm, sidomos në pjesën e sipërme të fshatit. Dëmet ende nuk janë rikuperuar pasi kërkohet një projekt ndërhyrjeje. Banorët që janë dëmtuar banesat nga ana e tyre rrëfejnë atë çka u ndodhi në ditët me shi. Bashkia e Memaliajt nga ana e vet pati marrë masat paraprake me evakuimin e familjeve për të ardhur në ndihmë, si dhe me zgjidhje emergjente të hapjes së rrugëve sekondare në fshat, duke çliruar sadopak qarkullimin e këmbësorëve apo të automjeteve. Megjithatë, sipas kryetarit të njësisë administrative i qendër Memaliaj, Ergest Meçe, situata qëndron ende e brisht dhe e pandryshuar. Rrjedhimisht ai ka kërkuar asistencë teknike dhe ndërhyrje në teren, sidomos për rrugë nga ana e qeverisë shqiptare. Në muajt e dimrit, territori i bashkisë Memaliaj ka qenë më i prekur për sa i përket kohës së keqe, çka u reflektua edhe në dëmtime në infrastrukturë dhe banesa. Më ka rënë aty. Mushka të karën qahë. A kanë ardhur nga bashkia, nga qeveria? Herdi nga bashkia që të rajo herdi. E panë. Bile u thashe të më do të arregullojnë, ta shikë të arregullojnë. Më ka rënë mori këtu, në shtëpia këtu, kë mori që është bërë. Edhe një gjytorim këtu më tutje i radhe ati a mori, ato shirat e më dha e gjëran ashtu pa pushim. Ka rënë 100 metra nga kjo shtëpia këtu i kanë edhe rrugë që është gati me drena, po kalojnë makinë me tonazh të madh, bje garantuar. Lart pastaj rreth 1 kilometër ka lënë një sipërfaqe rreth 30-40 metra. Janë ja 2-3 palë shtëpi atje, ajo nuk mban, e rënë është akoma se shapë rruga. Tani kjo duhet një... Ju kanë ardhur nga bashkia? Po kanë ardhur, pardje u takua me prefektin, me deputetin, me tërmetin. Po që ju kanë thënë? Edhe na thanë që do interesohemi në fondi zhvillimit, se këtë bashkis nuk ka fond, e tha. Këtu ka shkarë tjatë i lartë, ku është shkëputur sipër, edhe mbështet këtu hekurat këtu. Mbështet këtu. Ishte rrezik shtëpia faktikisht, shumë rrezik ishte. E hoqim këtë me skrep, mi po tani që do i bëjmë? Do të bërë një punë këtu, një mura, betona. Më thonë që si ndodhi? Rashiu matë shumë, 3 ditë rresh, kështë rënë kënë të torë shqip, që më lakshti po. 3 ditë rresh pa ndaluar fare, shiu u shkëput. Edhe ka që mbrojtën këto hekurat kisha vënë unë. Se ndryshe, të kisha iku me gjithë shpi poshu nga përroj. Ishe ditë, kënë më gjithë, rajnë pjesë, pasa në orën 12 ra komplete, këtu ishe në shpi. Për qanë shpi, një muaj ndaja ca në hotel, ca të motra, ca, s'u zguja fare në shpi. Një muaj, sa hoqja këtë. Se ishe rafsh me qatingu baza. Rafsh, sipër. Edhe është beton për rrët e qakësaj, pra? Po, do bëjmë themel poshtë. Unë ndodhemi në njësinë qendër të fshatit Memaliaj, bashkia Memaliaj, si pasojë rreshjeve të mëdha që ranë në muajin janar për tërë qarkun dhe bashkia jonë u prek në këto shkarje.
Dhe fshati Maliaj ka bërë shumë dëmje në shkarje masive të rrugëve, sidomos të rrugëve kryesore që lidhin fshatin brenda për brenda dhe asore që vina jashtë fshatit. Për këtë gjë ne kemi marrë masat si bashki, jemi drejtuar institucioneve kompetente për të punë, prefekturës, jemi drejtuar Institutit të Gjeologjisë, të cilit kanë bërë verifikime. Jemi në pritje të një konkluzioni çfarë do vendosë në tutje dhe si do veprohet për këtë në emergjencat, çfarë ndihme do vi për Bashkinë e Maliajit. Dëmtuara sidomos në rrugë që vjen banesa dhe shkarje masive vesh mbi shtëpi janë 3 shtëpi në fshatin e Maliaj që ndodhen nga kjo fenomeni natyror që ndodhi. Njëmë në këto momente me zhvillimet kryesore nga vendi. Universiteti e Qerem Çabej në Gjirokastër ka zhvilluar ceremoninë solemne të dhënies së titullit Doktor Honoris Causa për 2 personalitetet të shquara të jetës akademike, studimore dhe kulturore shqiptare, profesor Dr. Agonezha dhe profesor Dr. Pullum Xhufi. Nëpërmjet këtij akti akademik, universiteti shpreu vlerësimin dhe mirënjohjen institucionale për kontributin e tyre të çmuar në historinë, kulturën, publicistikën dhe jetën intelektuale shqiptare. Ceremonia u çel me fjalën përshëndetëse të rektorit të Universitetit e Qerem Çabej, profesor Dr. Jahocana, i cili vlerësoi figurën dhe kontributin e 2 personaliteteve të nderuara, duke theksuar rëndësinë që ka për universitetin nderimi i figurave që kanë lënë gjurmë në jetën akademike, kulturore dhe intelektuale shqiptare. Në referimin e tij mbi figurën e profesor Dr. Agonezha, profesor Dr. Shoqëri Hysi u ndalte kontributi i tij në publicistik, kulturë dhe dokumentimin e trashëgimisë shqiptare, duke cilësuar atë një zë të rëndësishëm të mendimit kulturor dhe qytetar shqiptar. Profesor Dr. Gëzim Sala në referimin kushtuar profesor Dr. Pullum Xhufit vlerësoi kontributin e tij të spikatur në historiografi dhe studimet mesjetare shqiptare, si dhe rolin e tij në pasurimin e mendimit historik dhe akademik shqiptar. Në fjalët e tyre përshëndetëse, profesor Dr. Agonezha dhe profesor Dr. Pullum Xhufi shprehën mirënjohjen për vlerësimin e akorduar nga Universiteti e Qerem Çabej, duke ndarë reflektime mbi rrugtimin e tyre akademik dhe rëndësinë e universiteteve në ruajtjen dhe zhvillimin e mendimit kulturor dhe shkencor shqiptar. Ceremonia u përmbyll me një atmosferë solemne dhe vlerësimi akademik. Një situatë shqetësuese është denoncuar në zonën e kanalit të Vivarit pranë parkut të Butrintit, ku një shtyllë elektrike tensioni të lartë paraqet rrezik serioz për qytetarët dhe vizitorët që frekuentojnë këtë zonë turistike. Sipas denoncimeve të banorëve dhe qytetarëve, shtylla ndodhet buz rrugës pranë kanalit dhe duket e anuar në mënyrë të dukshme, duke ngritur shqetësime për sigurinë e kalimtarëve dhe automjeteve që qarkullojnë aty pranë. Linja elektrike kalon mbi një segment mjaft të frekuentuar, sidomos përgjatë sezonit veror, nga turistë, peshqetarë dhe vizitorë që shkojnë drejt kanalit të Vivarit dhe kalas së Vivarit. Banorët thonë të shqetësuar se amortizimi i shtyllës mund të sjellë pasoja të rënda në rast të shembjes apo kaputjes së linjës elektrike, ndërsa kërkojnë ndërhyrje urgjente nga OSHE Group dhe institucionet përgjegjëse për të verifikuar gjendjen dhe për të marrë masa të menjëhershme. Ata apelojnë për problematika të tilla të mos neglizhohen, veçanërisht në prag të sezonit turistik, ku fluksi i vizitorëve sidomos në këtë zonë rritet ndjeshëm. Ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ lajmesh. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj. Bashkë përshëndetemi këtu.